është vetëm era 4 në gjithë presidencën e tij që Joe Biden u drejtohet amerikanëve nga zyrovale. Këtë dhomë të shtëpisë bardh, presidenti i vendit, kushdo qoftë ai, e shfrytëzon vetëm për të kumtuar njoftime të mëdha politike po ashtu edhe në kokrizash. Kësaj radhe Biden zgjodhi të flasë nga këtu për të rridhën edhe njëherë njoftimin se po tërhiqet nga gara për një mandat të dytë si kryetar. Herën e parë këtë e bëri nga shtëpia e tij e pushimeve në Delaware, ku ndodhet për të u trajtuar nga COVID-19. My record as president. My leadership in the world. Në botë, vizioni im për të ardhmen e Amerikës meritonte një mandat të dytë, por asgjë, asgjë nuk mund ta pengoj shpëtimin e demokracisë sonë. Një brez i ri është mënyra më e mirë për të bashkuar kombin tonë. Ndonse nuk përmendi emrin e Donald Trump, presidenti në detyrë, tha se në Amerikë nuk mund të merret as të mbahet pushteti me zorë dhunë. The great thing about America is here. Gjëja më e mirë Amerikës është se këtu mbretërit dhe diktatorët nuk sundojnë. Por Donald Trump e ka bindjen që së shpejti do i zë vendin Bidenit, ndërsa më shumë se me të në një tubim në Karolinën e Veriut u mor me Kamala Harris. So now we have a new victim to defeat. Lion. Kështu që tani kemi një viktim të re për ta mundur, Kamala Harris, nën kryetaren më të paaft në historinë amerikane. Me qëra fjala, ata bën një sondazh, ajo u vlerësua si zëvendës presidentja më e keqe në histori. Ky tubim ishte i pari për republikanët që nga e djela, dita kur Biden u largua nga gara për një mandat të dytë si president.